Gjatë 24 orëve të fundit janë raportuar 26 vatra zjarri, të cilat janë neutralizuar të gjitha pas një pune të pandërprerë të forcave operacionale në teren. Këto vatra zjarri janë evidentuar në qarqet e Vlorës, Gjirokastrës, Lezhës, Shkodrës, Dibrës, Korçës, Tiranës, Kukësit, Durrësit dhe Berat. Kryesisht, zjarret kanë rënë në sipërfaqe me bimësi, ku si pasojë janë djegur rreth 56 hektar sipërfaqe me pemë, shkure e barishte. Në dy raste, zjarret janë evidentuar në një biznes dhe në një banesë ku janë shkaktuar dëme materiale. Në bashkinë e Durrësit, një vatër zjarri e rënë në një treg industrial shkaktoi një dëm të konsiderueshëm në mallra dhe pajisje, pavarësisht ndërhyrjes së shpejtë të forcave zjarfikse. Një tjetër vatër u evidentua në dy puse nafte në fshatin Kozare, njësia administrative Kozare, bashkia Kuçov. Në vendngjarje shkuan shërbimet vendore të MZSH-s të bashkisë Kuçov me 2 automjete zjarfikse dhe 8 efektiv, MZSH Berat me 2 automjete zjarfikse dhe me 7 efektiv, 4 forca policore dhe 6 forca bashkiake, të cilat punuan për shuarjen e tij. Si pasojë u dëmtuan 2 elektromotor të 2 puseve të naftës. Shkaku i rënies së zjarrit është bërë shkëputja e telave të tensionit të ulët. Në të gjithë operacionet për shuarjen e zjarreve u angazhuan 64 automjete zjarfikse dhe 449 forca operacionale. Gjithashtu nga forcat e armatosura u angazhuan 2 automjete zjarfikse me 14 efektiv dhe 1 helikopter. Për ditën e sotme, nga parashikimet e institucionit të gjeoshkencës, pritet niveli rreziku i lartë në qarqet Lezhë, Durrës, Tiranë, Berat dhe Fier, ndërsa në qarqet e tjera pritet niveli rreziku i moderuar. Qendra Kombëtare Operacionale e Emergjencave Civile është në ndjekje të situatës dhe në gatishmëri për të ofruar mbështetje të menjëhershme nëse do të jetë e nevojshme.